Partia e Flamurit edhe këtë vit u përkujtua e ndarë nga politika këtu në rrethin e Pukës. Partia Demokratike mëngjesin e kësaj të hënë ndëroi flamurin kombëtar që vën vitej në qendër të qytetit të Pukës, ndërsa më pas u drejtua varrezave të dushmorëve të Adeut këtu në qytetin e Pukës. Gjatë ndërimit në varrezat e dëshmorëve, drejtues të Partisë Demokratike, mbështetës e simpatizantë të kësaj force, por edhe familjarë të dëshmorëve të Adeut, vendosën kurora me lule për nder të rëndëve për liri. Kreu i Partisë Demokratike, Prel Gjoni, mbajti fjalën e rastit teksa nderuan dëshmorët e Adeut. Sot Partia Demokratike, së bashku me alat të saj, me vlerë të festës e pavarësisë dhe shërimit të Adeut, vjen për të përkujtuar dëshmorët të rend dhe njëkohësisht për të bërë këtë ceremoni e cila sot ishte e njoftuar që të bëhet së bashku me bashkinë, por fatmirësisht ata nuk morën pjesë të jemi gjithë bashkë, por nuk do të thotë që festa e pavarësisë dhe festa e flamurit tonë nuk duhet të respektuar dhe nuk duhet të bëhet në ditën e saj siç jemi sot. Atëherë unë dua që të falenderoj familjet e të rënda dhe pas këtij falënderimi, ju falenderoj edhe ju të gjithë që jeni sot këtu dhe të marrim një minutë heshtje për të rënë. Më tej Partia Demokratike dhe të afërm të dëshmorëve të Adeut, të cilët prehen në varrezat e dëshmorëve këtu në Pukë, zhvilluan homazhe pranë varrezave, teksa u kujtuan kjo ngjarje rëndësishme e popullit shqiptar, pjesë të cilës është edhe kontributi patriotëve pukjan që derdhën gjakun për lirinë e vendit.